Të gjitha gjërat janë të mundura me Perëndin. Forca, disa mrekulli po vinë për ju, por ju duhet të arrisni besimin tuaj, ta çlironi besimin tuaj dhe të qëndroni të palëkundur dhe jo të arrini diku në mes e ta lejoni djallin të shkatëroj ëndrën tuaj për shkak se ka kaluar shumë kohë dhe asgjë nuk ka ndodhur. Mirë, unë kam një fjalë të veçantë që dua t'ju sjell juve në këtë takim dhe mendoj se do t'ju ndihmoj shumë dhe gjithashtu do të më ndihmoj mua thjesht duke e predikuar atë përsëri. Disa kohë më parë, ndoshta nëntorin e vitit shkuar, po shija një program televiziv dhe dëgjova dikë të thoshte: "Nuk ishte një program i krishterë, nuk po bënin një koment të krishterë, por unë i dëgjova të thoshnin çdo gjë është e mundur." Dhe unë si kur undeza brenda meje, kur ata e thanë dhe mendova, kjo është fjala jonë për vitin tjetër. Dhe undjeva si kur Perëndia më dha mua si detyrë që të trazoja besimin e njerëzve. Thjesht duke predikuar për këtë dhe duke inkurajuar se si të hidhni hapin e të mos përpiqeni më të jetoni në atë zonën e rehatshme gjithë kohën. Ne duhet të kemi guxim dhe kurajo dhe forcë dhe të hedhim hapin në çdo gjë që Perëndia na thërret të bëjmë, edhe nëse nuk e kuptojmë se çfarë është ajo që Perëndia po bën. Dhe edhe nëse nuk jemi të sigurt se do të kemi sukses, sepse kur nuk do ta zbulojmë këtë nëse nuk jemi të gatshëm të rrezikojmë edhe dështimin. Amen. Pyes veten se çfar po rrezikoje ti, pastor Tomi, kur bleve spitalin në Los Angeles? Dhe sa shumë besim kishe ti që ta çliroje me qëllim që ta arrije në pikën ku është tani? Apo për projektin që jeni duke bërë tani në qytetin Colorado? Dhe ne kemi qenë shumë të përfshirë në të dhe duke ndihmuar financiarisht që nga fillimi. Dhe e dini, është e mahnitshme se sa e lumtur bëhet jeta juaj nëse qëndroni të zënë duke qenë një bekim për njerëzit e tjerë, por ndonjëherë duhet besim për ta bërë këtë. Sepse ndonjëherë ju ndiheni sikur nuk mund të mbani më shumë se kaq dhe tashmë jeni përfshirë në përpjekjet për të ndihmuar dikë tjetër dhe thoni: "Perëndi, Perëndia paguan për atë që ka porositur." Amen. Aty ku Perëndia ju thërret, ai edhe mund t'ju mbajë. E dini, ne gjithmonë kërkojmë. Është gjë e mirë, të gjitha gjërat janë të mundura me Perëndin. Programi televiziv nuk tha me Perëndin, por unë e shtova këtë sepse ky është shkrimi. Është e lehtë të thuash të gjitha gjërat janë të mundura me Perëndin. Por shumicën e kohës ne mendojmë se kjo do të thotë se ne do të rrimes, do të bëjmë asgjë, e të shohim Perëndin duke bërë një mrekulli. Dhe po ju them, kjo tingëllon shumë bukur, por zakonisht nuk është mënyra se si ndodh. Dhe ja cila është arsyeja, ne jemi partner me Perëndin. Ne kemi një pjesë dhe ai ka një pjesë. Pjesa jon është të besojmë, të jemi në besim. Pjesa e Perëndis është të bëj atë që ne s'mund të bëjmë. Dhe pjesa jon është gjithashtu të bëjmë çdo gjë që Perëndia na kërkon të bëjmë. Të bashkëpunojmë me çfarëdo qoftë ajo që po i kërkojmë Perëndis të bëj për ne. Së pari, detyra jone e parë e shtëpisë në vazhdim të këtij viti, Jakobi 4:2 thotë: "Ju nuk keni sepse nuk kërkoni. Ju nuk keni sepse ju nuk kërkoni." Nëse ju kërkoni me besim, Perëndia ju dëgjon. Dhe vetëm nëse ju po kërkoni diçka që nuk është vullneti i tij, nuk do ta merrni atë. Tani, Bibla nuk ju thot se kur do ta merrni atë gjë. Na thuhet besoni se ju e keni marrë atë, Marku 11 e thot, dhe ju do ta merrni. Kështu, ju duhet të besoni se e keni marrë atë, tashmë në frym, se është në rrugë sipër, dhe se ju do ta merrni, por ju nuk e dini saktësisht se kur do ta merrni. Prandaj Hebrejve thotë se ne i marrim premtimet e Perëndisë me besim dhe durim.
ka një sprovë besimi që na bëhet, dhe kjo është kur ne besojmë për diçka, i kërkojmë Perëndis diçka, dhe besojmë se kemi dëgjuar nga Perëndia, dhe ne besojmë se Perëndia do ta bëjë atë, por ndërkohë ne nuk po shohim të ndodh asgjë. A është njëri në këtë pikë? Ju vërtet nuk ndjeni sikur po ndodh ndonjë gjë. Dhe pikërisht këtu ju duhet durim. Unë gjithmonë them se ka një fillim, dhe fillimi është zakonisht i gëzueshëm sepse është një gjë e re dhe ju gëzoheni. Dhe kur mbërrini në finish dhe e shihni atë gjë të përfunduar, është diçka e gëzueshme, por ka edhe një mes. Mendoj se një nga këngët e adhurimit që këndojmë në kisha ka lidhje me Perëndin që është në mes. Dhe kjo është ajo që duhet të kuptojmë, që duhet t'ja dalim mbar në mes dhe të mos heqim dorë nga shpresa dhe besimi tek Perëndia, dhe shumë njerëz e bëjnë këtë, dhe ndoshta disa nga ju e kanë bërë këtë, dhe Perëndia është me ju dhe unë jam këtu në këtë takim me qëllim që të trazoj besimin tuaj dhe të ndez besimin tuaj. Sepse e dini, ndonjëherë mund të bëhemi dembel në besim, ose sinqerisht, ndonjëherë ne mësohemi me gjithë këtë. Dhe kjo është tragjike në vetvete, sepse ne mësohemi aq shumë me premtimet e Perëndis, saqë nuk mund ta vlerësojmë më vërtet magnitjen prej tyre. Më kujtohet një herë që i thash Zotit: Perëndi, pse nuk po bën më gjërat që bëhe më parë kur unë fillova të kisha një marrëdhënie me ty? Thjesht dukej sikur vazhdimisht ndodhte diçka e gëzueshme gjithkohon. Perëndi, pse nuk po bën më gjërat që bëhe më parë? Ai tha: po bëj të njëjtat gjëra, por ti je mësuar me to. Amen. Dhe kështu, ne duhet të jemi pak më shumë të mahnitur. Jeni të mahnitur që Jezusi vdiq për ju. Të mahnitur që Fryma e Shenjtë vjen të jetojë në brendësinë tuaj. Të mahnitur që Jezusi tha: kur nuk do t'ju lë, kur nuk do t'ju braktis. Të mahnitur që ne mund të kërkojmë Perëndin, që mund të shkojmë tek Perëndia dhe t'i tregojmë atij nevojat tona të vogla për të ardhur keq, dhe ai merakoset. Dhe ai na dëgjon dhe na përgjigjet. Ne duhet të mahnitemi që Perëndia mund të na përdorë ne gjërat e dobta e të marra të botës për të hutuar të urtët. Jam e sigur se ti je pastor Tomi, por duhet të qëndrosh gjithmoni mahnitur me atë që Perëndia ka bërë për mes qendrave të ëndrave. Të gjitha gjërat janë të mundura me Perëndin. Forca, disa mrekulli po vinë për ju, por ju duhet të arrisni besimin tuaj, të çlironi besimin tuaj, dhe të qëndroni të palëkundur, dhe jo të arrini diku në mes e të lejoni djallin të shkatëroj ëndrën tuaj për shkak se ka kaluar shumë kohë dhe asgjë nuk ka ndodhur. Dhe unë e kuptoj këtë, e dini, unë e bëj këtë për një kohë të gjatë. Po them, kohë shumë e gjatë. Kjo nuk është konferenca ime e parë, së është mësimi im i parë. Dhe do të ishte shumë e lehtë që e gjitha kjo të bëhej diçka e mërzitshme. Por unë refuzoj ta bëj këtë. Unë do të jem e gëzuar sa herë që Perëndia më lejon të hap gojën e të flas. Unë po mendoja javën e shkuar. Dëgjoni, unë besoj se të kesh privilegjin e mësimit dhe të predikimit të fjalës së Perëndisë është ndoshta një nga nderet më të mëdha që unë kam patur një jetë. Dhe dua që gjithmonë të jem e mahnitur që Perëndia më zgjodhi mua. Unë dua që gjithmonë të jem e mahnitur që Perëndia më mban aq të fort sa të bëj këtë. Bëra një koment gjatë pushimit dhe thash: e dini çfarë më mahnit mua? A mendoni se duhet të jemi më të mahnitur? E dini çfarë më mahnit mua? Që pas gjithë këtyre viteve dhe mira e mira e mira mësimeve dhe programeve televizive, radiofonike dhe intervistash e me radh, dhe zëri im është përsëri shumë i fortë. Ka ndodhur vetëm dy herë në karrierën time si folse kur kam patur probleme me zërin dhe
Mirë, një herë ishte për shkak të marrëzgjësime, sepse predikova kur isha me laringit. Dhe e sforcova zërin tim të punonte, dhe pastaj pata probleme me zërin për 4 muaj. Dhe kur nuk do ta bëj më atë gjë. Unë nuk doja të thosha, më vjen keq, por nuk mund të predikoj. Sepse nuk kam fare zë. Përkundrazi thash, unë do ta bëj këtë gjë. Është mirë të jesh i vendosur, por ndonjëherë ne mund të jemi të vendosur nga budallallëku. Pastaj ishte edhe një herë tjetër kur kisha probleme. Isha në Colorado. Dhe zërin e kisha si bretkos, por predikova dhe nuk pata ndonjë efekt nga ajo gjë, por përveç këtyre nuk më kujtohet ndonjë herë tjetër kur zëri im të ketë qenë ndryshe nga zëri që kam zakonisht. Dhe mendoj se kjo nuk është e mundur, përveç se çdo gjë është e mundur me Perëndin. Amen. Unë nuk e di nëse arrim ta kuptojmë se çdo të thotë se Perëndia jeton në ne. Dhe ne kur nuk duhet të jemi njerëz që heqin dorë me lehtësi. Duhet të dim se me Perëndin ne mund të bëjmë çdo gjë që ai na kërkon të bëjmë. Tani ne s'mund të bëjmë atë që ai ka kërkuar dikujt tjetër. Kështu s'duhet të krahasohemi dhe të konkurrojmë me njerëzit e tjerë. Por gjithçka që Perëndia na thotë të bëjmë, mund ta bëjmë. Perëndia gjithmonë na jep hir për vendin ku jemi. Nëse keni fëmijë me aftësi ndryshe, Zoti do t'ju jap hir të arrisni atë fëmijë. Nëse keni një situatë të vështirë në martesë, pikërisht tani, Perëndia do t'ju jap hir për atë vend. Shumë e shumë njerëz do rrëzohen me të vërtetë shumë shpejt. Dëgjova për një situatë, pa kohë para se të vija këtu sot. Për një çift që kishte probleme, të dy ishin në shërbes për shumë kohë, a mendon se do t'ja dalin, e po nuk e di. Ai nuk e ndan dot mendjen se çfarë do. Unë nuk e di që kur përfaqësojmë Perëndin, të kemi ndonjë mundësi që të zgjedhim atë që ne duam vetë. Çfarë do të thoshte kjo? Gjithë atyre njerëzve që David dhe unë kemi shërbyer në këto vite, nëse ne do të kishim një problem në martesë dhe do të thoshnim, e po ne thjesht do të bëjmë divorcin. Dhe nuk po përpiqem të bëj dikë të ndihet keq se është i divorcuar. Perëndia e urren divorcin, por i do të divorcuarit. Unë isha e divorcuar kur isha 22 vjeçë, u martova me njeriu të gabuar dhe ai dilte edhe me gra të tjera. Dhe ishte një hajdut dhe kishte shumë gjëra. Ndonjëherë ka arsye sepse duhet të dilni nga një situatë. Perëndia nuk do që të abuzoheni, por edhe ne nuk duhet të heqim dorë lehtësisht e të themi e po thjesht nuk shkoj mirë. E po, ku shkon mirë pa u përpjekur? Ne kemi ndryshime të papajtueshme, e po pajtojni ato gjithsesi. E kupton ndonjë se ç'dua të them? Dëgjoni, një pjesë e kësaj është bërë një problem që të krishterët nuk kanë një reputacion të mirë, apo që kisha nuk kanë një reputacion të mirë, sepse shumë herë ju nuk mund të adaloni ndryshimin midis nesh dhe njerëzve të tjerë. Në regull, mos më vrisni me gurë. Isaia 43, 18, 19, kjo është për ju. Mos kujtoni më gjërat e kaluara, mos shqyrtoni më gjërat e lashta. Ja, unë po bëj një gjë të re. Forca, kjo është për ju. Unë po bëj një gjë të re. Dikush po mendon, po, e kam dëgjuar 100 herë këtë. E po e dëgjoni përsëri dhe ndoshta këtë herë Perëndia do që ta kuptoni dhe ta besoni. Dhe të thoni, po, Perëndia po bën një gjë të re në jetën time. Dhe unë nuk do të riulur e të ndjej keqardhje për veten, e të kthej kokën pas, dhe të mendoj për çdo gjë që nuk kam. Do të kapem pas premtimeve të Perëndis, dhe nëse dikush mund të bekohet, dhe unë mund të bekohem. Amen.
Dua të përmend tre histori në Bibël. Këto nuk janë shëmbëltyra, por janë gjëra që ndodhen. Luka 5:18-19. Disa njerëz po sillnin mbi vit një njeri të paralizuar dhe kërkonin ta fusnin brenda dhe ta vinin përpara Jezusit, sepse donin që ai ta shëronte atë. Por duke mos gjetur se si ta fusnin brenda, dhe e dini historia mund të mbyllej këtu. Ata nuk mund të gjenin një rrugë kështu që e kthyen në shtëpi. Kjo është ajo që shumë njerëz e bëjnë, ata bëjnë gati të bëjnë diçka. Duket e vështirë ose duket sikur nuk ka asnjë rrugë. Mirë, dëgjoni, kur ju nuk shihni asnjë rrugë, Jezusi është rruga. Dhe e them me të vërtet, nuk po përpiqem të predikoj dhe t'ju ngre humorin juve. Dua të them se Perëndia mund të bëjë përmes jush atë që ju kur nuk mund ta bëni vetë. Por ju keni një punë dhe kjo është që kur të mos dorëzoheni. Por duke mos gjetur se si ta fusnin brenda për shkak të turmës, hipën mbi çatin e shtëpisë. Kush e bën këtë? Nuk kemi shumë alpinist çatish sot. Ata e morën atë burr që ishte në një vigë. Unë nuk e di se sa bura ishin, dhe ata gjetën një mënyrë dhe unë gjitën në qati, dhe ata hoqën disa tjegula nga qatia, dhe ata e lëshuan atë burë poshtë, dhe e hodhën pikërisht para Jezusit. Tani, Jezus, ti duhet të bësh diçka për këtë, sepse ai është për para teje dhe nuk do të largohet. Ne besojmë se ti mund të ashërosh. Dhe Jezusi i tha ati me njëherë, mëkatet janë falur, por me qëllim që njerëzit të dinë që unë kam fuqi për të falur mëkatet, qohu, shërohu dhe etë. Amen. A ju mbajt në kra dhe e hodhën nga qatia, por doli me këmbët e ti. Forca. Ju mund të mbajni në krah për tek marrëdhënia me Jezusin nga disa nga miqtuaj, por mund të ngriheni me këmbët tuaja. Pastaj ju mund të jeni ata që mbani të tjerët në krah herën tjetër. Luka 19:1-5. Është historia ime e preferuar. Pastaj Jezusi hyri në Jeriko dhe po kalonte nëpër qytet. Dhe ja, një njeri i quajtur Zake, i cili ishte kryetari i tagrambledhësve dhe ishte i pasur. Tagrambledhësit ishin të urryer dhe ishin të korruptuar. Dhe ata ishin të gjithë të pasur, sepse kur ata mlidhnin taksat për omakët, mund të shtonin atyre dhe një shumë tjetër që e mbanin për vete. Dhe kështu njerëzit i përçmonin ata, sepse i zhvasnin gjithkohon. A i kërkon të shihte kush ishte Jezusi, kështu a i me sa duket nuk ishte i kënaqur me jetën e ti. A i ishte i korruptuar dhe kishte para, por nuk ka rëndësi sa para keni, nëse s'keni Jezusi nuk do t'jeni të lumtur me parat. Parat nuk mund t'ju japin paqe kur shkoni të flini. Amen? Dhe as fama juaj, apo vendi juaj i rëndësishëm në shoqëri. Ai kërkonte të shihte kush ishte Jezusi, por nuk mundte sepse ishte i shkurtër. Edhe ai kishte një problem. Ai nuk mund të shihte mbi turmën. I gjori shkurtabiqi Zake. Asi kur të kisha qenë më i gjatë, nuk do të kisha humbur kaj shumë gjëra në jetë si kur të isha më i gjatë. Shumë e shumë njerëz shojnë atë që nuk kanë, dhe ata harojnë se sa e lehtë është për Perëndin që ta ka përcej këtë
dhe përsërit i aftësoj të bëjnë diçka të madhe dhe të fuqishme nëse thjesht nuk dorëzohen. Cili është disavantazhi juaj, e po isha abuzuar në fëmijëri? E po nuk shkova dot në kolegj? E po prindrit e mi nuk më donin? E po nuk arrita të kem arsimin e duhur? Unë jam abuzuar, unë kam qenë jetim? Po, të gjithë kemi ndonjë lloj mangësie. Ne të gjithë kemi diçka që nuk e kemi, por ne të gjithë kemi diçka. Amen. Ndoshta duhet jeni pak më entuziast, por unë do t'ju afal. Se e di që më keni dëgjuar për shumë kohë. Por ai nuk u dorëzua. Atëherë rendi përpara dhe u ngjit në një pemë fiku për ta parë Jezusin, sepse ai duhet të kalonte andej. Ai ishte inovativ. Ai ishte kreativ. Unë kam një problem, jam i shkurtër, por këto këmbë të shkurtra do të vrapojnë. Dhe ndoshta edhe më shpejt se sa këmbët e gjata, nuk e di. Kështu ai vrapoi, unë gjithë lart në pemë, kur Jezusi të vi këtej, unë do të jem në gjendje ta shoh atë. Apo më ndiqni të gjithë? Por kjo është pjesa që më pëlqen më shumë. Dëgjoni, Jezusit i pëlqen ky lloj qëndrimi. Kjo e gëzon shumë atë. Atëherë rendi përpara dhe u ngjit në një fik për ta parë, sepse ai duhet të kalonte andej, dhe kur Jezusi arriti në atë vend, i çoi syt. Por pse e bëri këtë? Ai po ecte në rrugë, kështu përse papritur ai ngriti syt pikërisht në atë vend ku ishte Zakeu, sepse ai mund të ndjente besimin e Zakeut. Ju kujtohet kur gruaja që kishte probleme me gjakun preku mantelin e Jezusit? Dhe ai tha, dikush më preku, sepse ndjeva që një fuqi doli prej meje. Ajo nuk e preku atë fizikisht, preku robën e tij, por ai nuk do ta kishte ndjerë nëse nuk do të kishte ndjerë besimin e saj që e preku. Dhe ai besim e lëvizi atë. Dhe ai tha, Zake, zbrit shpejt poshtë. Zbrit shpejt poshtë, sepse sot duhet të rinë në shtëpinë tënde. Dhe unë po ju them se ata farisejnë ju zemëruan kaq shumë. Çfarë do të thuash? Unë jam fetar dhe unë bëj çdo gjë drejt dhe i zbatoj ligjet, dhe ky njeri është një mashtrues dhe një tagrambledhës dhe një leqar, dhe ti do të shkosh në shtëpinë e ti dhe jo në shtëpinë time? A ti si intereson sa fetar jemi, por sa besim kemi? A i po kërkon njerës që do t'a vën besimin e tyre në të. Zakeu jo vetëm që donte t'a shihte Jezusin, por a i donte të pendohej. Sepse kjo është gjëja tjetër që a i bëri. Në vargun 8, Luka 19, vargu 8, por Zakeu u qua. Të gjithë, vargu 7, kur pan këtë të gjithë murmuritën, duke thënë, a i shkoj të ri në shtëpinë e një njeri ju më katar. ju më katar, Jezusi mund të vi në shtëpinë tuaj. Amen. A i se erdi për të shëndoshët, erdi për të sëmurët. Por Zakeu u qua dhe i tha Zotit, Zot, shiko Zot, unë po u japë të varfërve gjysmën e pasurisime, dhe po të kem marrë në një gjë nga ndo njëri me mashtrim, do t'ja ktheja të katër fish. Dhe Jezus i tha, sot në këtë shtëpi ka hyrë shpëtimi. Pa shikoni,
Një jetë e tërë në mëkat, një jetë e tërë duke mashtruar njerëzit, duke qenë i leqare, duke vjedhur para. Kaq shpejt. Ai u pendua, unë nuk dua të jetoj më kështu. Zake, pikërisht sot, në shtëpinë tënde, ka hyrë shpëtimi.